kije? Vesh... Po ti nuk i kupton. Çka kije? Ti si merr dash. Ku me kompjutera? Po ti gjit syzat. Po ti zënas me shkruaj. Po problemi është do të shkrim lexim. Kush ti do të shkrim lexim me bindur? Po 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 mos e. Na Facebook. Ti probleme elementare me shkrim lexim. Me drejt shkrim. Sa fot kot, rezultatet i ki katastrof. Ço trajneri ti? Ka fitu Valan sot, Valan, ka fitu sot. A pas ke fitu, ok, se 6-0, di që ke hub ndeshën e fundit, miqësora, që pas ke fitu. Mirë, për zotëri Axhiu, vazhdoj me ty. Unë duhet me ju përgjigj. Axhiu, vazhdoj me ty, zotëri Axhiu. Në rast se duhet me ti nuk i faj, ti nuk i faj që ka orë këtu. Apo kupton? Po kush pas ka? Është emision që vendos dikush tjetër, po unë kam drejtën. Drejsa më do. Unë kam drejtën, mos më dolën emision më kurrë në një temë me nivelin tënd. Apo kupton? Unë kam drejtën decisive personalisht vet. Mos më hor debat. Po ti si i barabartë këtë profesion me mua? Kur të folsh për politik, të baton Axhiu atje unë e dal me ty. Ç'është për politik? Ktu, për sport. Ti shoku jam dy lidhje bash nuk i kije. Për sport. Ti s'ka pas ke lidhje tu. Ti vetë ke lidhje. Ç'u shupni trajneri 6-0. Ç'u balon, jo personale. 6-0 më kund, ne nuk e upinim. Ka në upë trener, ala me trener ka u Barcelona pi Bayern 8-0, 9-0. Balon, ka shati se kupton futbollin. Ti me kozi. Për ka futbollin. A kina ai trofe ti tu? Ka u Brazili. A kina ai trofe ti tu? Po, balon, jo personale. Sa trofe ki ti? Tash në trener, balon. Tash po trener, balon. Po, tregon. Po si trener në vetë ku fillu? Ç'u shbesa ke fillu? Po vetë ku fillu? 5-6 vjetë, 10 vjetë jetë trajner, unë mësat mojnë. Po thua, jë më rëqeni zë. Avnit, qutëm repliken për kryetarin e federatës. Faruk, Faruk, Valan, e të gjojmë Avnion, zotë rea gjeu, zotë rea gjeu, zotë rea gjeu, zotë rea gjeu, futbolist kështë e një mira për trajnerësi. Oshtë mendimi jyti, në regullin, atyre kje dhejt me dhe mendimin tanë, po nuk i drejt më ofenduë. E pora mi thon njëri se po ti shkrim me lexim. Mu më dëgju, mu kthej u futsal. E pora ti po thuaj s'di shkrim me lexim. E pora po thuaj s'di shkrim lexim apo? Po s'di jam i bindur se po ta bojnë anë test, se si bën 100 gabime elementore. Okej, ngom. Ja besoj se ti s'e diskutosh. Faruk, ku është profesori nderuar? Unë kam diplomën në fakultetin e dukot fizike. Kam diplomën. Kena doktora shkencës plot, por nuk di shkrim lexim. Këtë kam budoll për ty, vetë ti ka shumë mëshëm. Po kena shumë. Vallahi një prej ty në çasë që sa mirë ti ka je. Okej, okej. Apo ti je përshtimi, jo rasti. Forcën, ka ti të qënë shtime, bjen mytër. Qa, përshë që shtu një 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 një. Zëtë rea gjë, zëtë rea gjë, zëtë rea gjë. Ti vjen flet me propagonda. Mas por i thue, ka thonë Agim Ademi nuk e lëshej venin. Agim Ademi nuk është person që vendus. As që shkon, as që rrën. Që së vendos për e ka eliminu krejt kundër shkon? Jo, jo, që ka eliminu e gën Agim Ademi. Agim Ademi në ka eliminu e që këtë që qënë gjishtin, edhe një 48 tjerë. Që ata e kanë eliminu e. Në dëgjë, pësë s'pe full asë një fjallë për arrogancën e të në ansjeti me kapëta. Pse s'është ai gazetori për shembull nuk e di. A do të më kurri për jashtëm Agim Ademi në federata? Është i përjashtëm, është Kim Jong Un, ja, kush është ky? Po vendos Agim Ademi është i përjashtëm. Po çto e ke gabim ti? Se bëhet pa deklaratë. Me full çadusha, më shpreh. Jo, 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 momenti, pa tema, momenti vjen.